Organizata Avonet së bashku me KDI sot ka organizuar një tryezë diskutimi për mjedisin dhe hapsirat publike në komunën e Ferizajt. Kena Ngashi nga Avonet ka treguar për qëllimin e këtij takime. Është një projekt i ri në Republikën e Kosovës që dizajnon spoku aspektin informues dhe koordinues me të cilën institucionet veprojnë në hapsirat dhe për shaktorët që shaktojnë dëme në mjedis. Ne e kemi parë dhe e kemi identifikuar që në Ferizaj është nevojshme dhe e domosdoshme që të trajtohet në nivel më të gjerë se sa brenda organizatës dhe shoqërisë. Sot pse jemi mbledhur, është shumë e rëndësishme që prioritetet dhe identifikimet e të gjetrave gjatë raportet që nxjerrim ne, ka të bëjnë me ndikimin pozitiv në shoqëri. E para, ne kemi parë që komunat, apo kuratorët e komunat, kur fillojnë fushatat e tyre, dizajnojnë prioritetet e tyre, ndoshta shpesh herë në kundërshtim me ligjet, dhe vendosin prioritet. Se sa zbatojnë ata, është pyetje e madhe që është në kundërshtim. E dyta është shumë e rëndësishme, që ne si shoqëri duhet të vendosim prioritetet se sa po ndikojmë në ndërtimin dhe mbrojtjen e mjedisit. E para, se sa po ndikojnë në shëndetin tonë. E dyta që është shumë e rëndësishme, se sa janë të rëndësishme për çështjen e ekosistemit në vendin tonë dhe ndryshimet që shaktojnë. Dhe që është shumë e rëndësishme, se sa mekanizmi shtetit, duke mos i përfshirë asnjë mekanizëm, as prokurinë, as gjyqësinë, janë prioritet për të ngritur kapacitetet e tyre në vendosjen e prioriteteve në zhvillim. Panelisti Afrim Demiri foli për infrastrukturën që ka ndryshuar e hapsirat publike në qytet. Edhe sot, na kena bo një unaz emergjente të quaj, po e kena shkatru një zonë të pariparushme. Unë kisha pas dëshirë njës që jenë këto kompetent, me nga tregu qysh kena me rehabilitu zonë. E para kena shkatru me tri objekte që kena ndërtu pas shkollës që na e quajnë mënyrë popullore normale, i kena ndërtu edhe tri objekte tjera në zonë cila ka qenë zonë për rekreacion. Jena vonu me përcaktu e kujtë është aja. Herë ka qenë e komunës, herë ka qenë e AKP-së. Kur kena dashë, na kena honë është e komunës dhe kena shkelë AKP-në. Kur AKP-në ka që vrejke, kena hi negociata me AKP-në, edhe në fond për me bo një mbeturim të mbetjeve të ngurta të qëllimisht. Unë kom dëshirë për të marrin fjallën e vetë prokurore, gjukaci, veç me më honë, a kanë bo. Edhe kush e bo një ato? Me qëfar të drejtë u bo? Në qovë se ka qenë unaza urgjens, unë e mendoj që asë unazas ka qenë urgjens, të kena pas kalimet, 2-3 kalimet të kena pas për rrëth rrugës Hekurudhës edhe rrugës për Kamohosi, që shumë letë qëtëtarë ka mund të orientohen edhe zonat për sprejtë. Kalojnë në për këtë koridorin e vdekur, përdori pak një fjallor ma tashpër, po është e vërtet që është i vdekur, kalojnë e të bifrikacioni cili pas një projekti pak ma humane, pak ma të mirë nga Ministria Ambientit, pas reagimive të shëqinë civile dhe timin, pra për shkatru. Ullëset janë kalb, ura shkatru, dega është haja është të qute bifrikacion, dhe one, ndër vite për sërës, vërteta kemë bifrikacion, a po shkojnë atë pëmbyllën përfundimisht dhe pëhjekon për tekseve shkollore, po nuk kemë bifrikacion. I pranishëm në këtë diskutim ishte edhe prokurori i shtetit i cili tha se qytetarët duhet të vedisohen për ruajtje të hapsirave publike. Para po që i përmeni gjitha ato të meta, gjitha ato dopsi, gjitha ato ndërtime të këshia të quaj kushtimisht. Po problemi është cila është zgjidhja, që mësë me orë drejt e këtu, apo thjesht më korrigju ato që janë bënë. Unë mendoj që do të problemi kryesor është vedisimi. E kam bindjen, po besoj që të jemi gabuar, që nuk kemë vedisim asë sa do të për hapsirat publike, për mi rujt hapsirat publike, për mi mbrojt hapsirat publike. Muni munis që nga provisht i dhejës shpis, këshënin një abort që kemë në mena, po këshënin hapsirin jashtë abortit që kemë. Dëmonë, këtu e din të edhe kryon një përcetim sakt në aspekt të vedisimit qytetarë për hapsirat publike. Mungën e edukimit qysht fazën e hershme, dëmonë, trasimimi brejzat ri,
po më edukoj më arsimua ata se çysh me trajtuar dhe çysh merrur hapësirën publike, edhe çysh me ngulit në kokën e tyre se ajo hapësirë publike është në interesin e tyre. Nuk është një interes që nuk ekziston ai interes, jo, është pikërisht për arsye për interesin e tyre. Është fatkeqësi po të nisësh pi shkolla, po të shikosh aburrat e shkolla, hapësirat jashtë shkolla, domthonë vlojnë pi mbeturina. Sam pi mbeturina, vlojnë mbeturina që i ka hudh dikush me ndonjë mjet, po thjesht penzon diçka kund aty. Të pranishëm ishin edhe zyrtar nga komuna Ferizajt, asambleës e qytetar.